shëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në vlogmas numër 23. Kalon shumë shpejt, realisht kalon shumë shpejt këtë ditë. Jemi në 23 dhjetor, 22 sot që po xhiroj, por thjesht ditët kaluan tepër shpejt. Unë nuk po e hap këtë vlog masin gjithë në mëngjes, sepse gjithë mëngjesin kam edituar. Edhe jam marrë me ca dokumenta shumë të rëndësishme që kot e fundit, po më heqin një kohë shumë të madhe nga koha ime. E thjesht tani bëra një pjatë me ravioli të thjeshtë, të trishtë. Kështu që të kalojmë ditën, domethënë, mos të rrim edhe pa ngrënë fare. Tani do jeftohu se jela duke bërë gjëra ndërkohun, po bëheshin këto. Të mira janë, të mira. Okej. Okay. Sot më shifni gati, të veshur, të rregulluar, vetëm flok që s'kishte orex ti benja, kështu që do puz. Kemi shumë gjëra për të bërë sot, ka për të përfunduar dhuratat, ti paketoj, duhet të bëj spenzimet për nesër, sepse nesër do gatuojmë për pasnesër. Kështu që thash, po bëjmë spenzimet sot, që të paktën të jemi të përgatitur edhe nesër mos të duhet të dalim të blejmë gjëra në momentin e fundit. Ktu kam shënuar edhe një listë me të gjitha gjërat që duhet të bëj në shtëpi, e që nuk kam kohë ti bëj. Dje kam vetëm të fle në orën 2, pse kam ndetur duke pastruar andej këtej, gjera që gjatë ditës vërtet nuk kam kohë të besim se merrem me video, merrem me solen e me gjerat e tjera. Thjesht unë tani dua të mbaroj pjatën time të makaronave, ndërkohë që shënoj listën e spezës që duhet të bëjmë. Edhe këshu, do shofim gjatë ditës sot me çfarë do arrim të bëjmë. E gjatë solë! Atene pa hapim kalendarin, kemi edhe orgesin këtu live. Hap 21-shin tani. 22-23. A, po, 22-shi. Se harroj dje të hap të 22-shi. Baba lëte! Baba gjysi. Baba gjysi, bravo! Baba edhe 23-shi. Edhe një karamele. E bua nisio! Para se të dalin, them të filloj duke pastruar pak, laj këto enët e drekës, të sistemoj, dhomën edhe banjën e bero parës, kështu që i sistemova robat, gjarë që kishin ngelur të ndetë sa këtej. Kam lara edhe një lavatrice, do shkoj të thaj pastaj, sepse ata që lava dje, ja qova mamit pastaj mërëm të thante, do të thaj ata me të zezat që e shkruesoria, sepse të zezat marinerë. Edhe po, ndërko po hecen edhe ora, kështu që të pak të në sole, pastaj do flej gjumë në karoc, edhe nuk do bej kazino, e kështu që do mundem të bej dhuratat e fundit dit me qetësi pastaj. Po bëhemi gati të dalim, ora ka vajtur 3, kështu që erdhi ora. Shihni si duhet të bëj? Yes! Si të vesh çorapin. Duhet të spostojmë në divan tani. Më mungojnë 3 apo 4 dhurata, diçka e tillë. Sepse të shtunën do festojmë Krishtlindjet, por më shumë do festojmë ditëlindjen se në datën 24 ka ditëlindjen vajza e kunatës, kështu që të motrës Gestit. E të njëjtën ditë ka edhe vjera e saj, kështu që do ta festojmë të dyja plus Krishtlindjet. E kështu që Amelia do marri 2 dhurata. Prandaj edhe juve, po qëse keni fëmijë ose njihni fëmijë që festojnë ditëlindjen në datën 24 ose 25, janë Krishtlindjet. Bëni 2 dhurata, jo vetëm një, sepse edhe po të ishte ditëlindje tyre ca ditë përpara, do t'ja bëni përpse prapë dhuratën e ditëlindjes, nuk është gjë e bukur t'i bëni vetëm një dhuratë, duhen 2, se s'bën. Apo jo. Sa dhurata duhet? 2. 2. Sa i shkon Solës kjo gjyboksi, edhe po i pëlqen shumë. Sa të shkon kjo gjyboksi, kuku? Zga! Let's go! Qa esh, qa esh? Për e grande! E, qa esh ajo ti? Qa me më mune babi? Se, se sposat! Jeni martuar, thot ati, të ta ha! Vem edhe shalin, veshim edhe shalin se esh vërtet ftohtë sot. Okej, okej. Marim edhe roba që bëra gati që ti stajnë pastaj. E, po harro një telefonin prap. Mirë që më more, se tani se ishët e dera po dilja dhe po harro një prap telefonin. Që tani filloj gesti, më mori, më tha, nuk e di ma se ben gjysore më vonë akoma. Kur thot këshu, është sepse do vënojt më shumë. Edhe shofim më do arrim të bëjmë spezat, të gjitha gjera që kemi për të bërë. Në fund fundit kemi edhe nesër mas dite, që të shkojmë të një supermarket më i malë në base, do shojmë. Këto dit janë të ngatëruara, me plot gjera për të bërë. E di që juve disa nga këto gjerat nuk po i shifni, po thjesht neve po i përjetojmë. Ullëm të pim një kafe, dy në dhuratët i bëm, kështu që jemi okej, por kam muzikë, kështu që nuk më digjon. Që e mërë ti? Biskotto?
Tani e zuri gjumi, tani si po dalin. Si gjithë kohë sa të brenda nuk e zin. Të dot një u njau, një u njau. Edhe e zen gjumi kur dalin. Unë nuk e di po që se esh baby sot. Që vetëm po më shtrëngon. Kanë si kur po më bezdis. Nuk e di. Në diferencë me solen, baby tani rinë shumë këtu poshtë të barku. Që kam shumë poshtë barku. Dersa sole lëviste më shumë. Por lëviste të i gjithë barku. Ndërsa tani baby 2 lëvis vetëm këtu të pjesa poshtë. Tani duhet të shkoj të thaj robat, se më shkruaj ti edhe gesti që ka lënë apuntament në orën 6 në Monza, që e shumë larg nga këtu. E unë nuk e di si beson se do arriti bëj të gjitha, sepse ai në 5 e gjysmë më tha do kthej. Sa të kthehet, sa të ikim prapë në Monza, duhet të bëjmë edhe shpenzimet, nuk e di. Donja të kalonja edhe tek një vend me të përdorura, që është si tip Caritas, është pak a shumë si ato që ka Angela, por më vete vonë edhe kam rrobat për të thar aty, kështu që preferoj të shkoj ti sa shpejt, edhe pse sole po flet. Nuk e di si doja bëj. Më mori gesti. E më tha që për 20 minuta maksimumi do jetë në shtëpi edhe do mundemi të nisemi që të shkojmë që të presi flokët. E shifni që ndodh tani solen e zuri gjumi. E mua më takonte të prisja 20 minuta në makinë sa të vinte gesti, se do shkonte edhe në shtëpi të ndërrohesh e pastaj do kthehesh do vinte poshtë, si të vinim bashkë deri atje, por unë kisha rrobat për të thar. Kështu që qenkam edhe me fat sot sepse gjeta vendin pikërisht përballë me lavanderinë. E kështu që lash dritë ndezur, i futa rrobat direkt brenda atje, duke parë solen nga dritarja, edhe i lash robat atje dhe u ktheva shpejt në makinë, kështu që mund të shoh edhe robat kur do mbarojnë aty, edhe solen nuk e zgjova. Por jam super mangët kur bëj këto gjëra, edhe sepse sole është 2 metra na un, por thjesht nuk e di. Se si e kam shumë siklet tale vetëm. Edhe sepse e shoh edhe është 2 metra na larg meje, por thjesht sikletosem shumë. Por duhet të bësh edhe kjo gjë, duhet të thash edhe robat se ju thash janë të zezat dhe mariner, nuk mund të mbash për shumë kohë në qeska aty të lagura. E tani ka ca njerëz këtu para me që po më shohin edhe kjo gjë po më siklet. Tani gjesti është si për në shtëpi për presë këtë poshtë, edhe i bleva një dhuratë edhe gjesti. Presim mos të shofi këtë klipin. Bera një dhuratë edhe më dhanë një këshu që ta fus brenda, as për ta futur brenda s'ta fus. Ja mora, por nuk po ju atregoj si mase shef pjesën e videos, orges. Unë orgesin e mendoj gjithmonë për kryshlindje. Esha i si më harrun. Këshu që po ja palo, se po ja fe. Ja bosi. Buonasera orges. Drami tani. Nuk e kisha parë, po më pas ka dalë bukur eyelineri sot. E bera kështu për 2 sekonda, e kur nuk duhet të dalë eyelineri kush e di se çfarë, sepse nuk është në një eveniment kush e di, edhe për ditëshmëri të del super i bukur. Kur e bën për një eveniment, del gjithmonë i keq. Pas ka prur gjesti gjëra të tjera sot, edhe i mora dhe solës diçka, sepse do ketë uri kur të çohet. Më mirë kalon ndej, se si di. Ezu, profesional më klajt ndesh. A çaje ti? As gruaja s'bën tratamente të tilla e turp. Kjo gjë nuk më pëlqen shumë. Po e shifte ata që po i bën të masazhin gesit edhe njërën e tjetrën. Edhe kur mbaroi gesi nuk po i shkulesh gesit. Donte vetëm kram me gesit, tani ges këtu, ges aty. U bë xheloze më duk. E kjo vajzë më xheloze sa tha mua. Po ajo gruaja është lesbike, kështu që nuk rrezikojmë gjë. S'ka frik. Meqense ti trajtove veten, unë nuk kam nevojë për trajtim estetike. Trajtimi im i zemrës është ushqimi tani. Më qo te greku të lutem, se kam një muaj që dua të shkoj. Edhe kemi një grek këtu afër. Te greku po shkojmë. E te greku po më çon. Sot kemi ditën për vetë sot. Po. Sa e lumturia që do hash grek. Shpresoj që të jetë i mirë. Kemi provuar. Edhe do ndjek stomakun gjithë natën. Mos ti nuk duhet të egzagjerosh, por se ti bën shumë gjëra bash. Çfarë do thash? So suffice it is. Gjesti vjen super i kënaqur të këto vendet. Si sot pas kam një tavolinë shumë të madhe, edhe janë super nevonesë, nuk janë fare të organizuar. Jemi tre tavolina e një tavolinë madhe dhe janë rrëmuj, do me të dalin dojtë për rësit, kështë që nuk e disi dhe përfundoj darka. Mas i gjusore në kënë se u koha kole në kënë se u mas i gjusore. Dy u quan edhe i kënë. Not. E po ha, gura bjedes po ha. Nuk ishte melomakar.
Claro, na i kishin mbaruar, nuk është e drejt kjo jeta. Ma të... la signora. Come la signora ti fa? Vend më të pa organizuar në jetën time nuk kam parë. Bërtisin nga guzhina, pastaj guzhina ishte me xham, besoj se është dukur në klipet. Edhe vetëm i bërtisnin kamerierëve, kamerierët një herë nisha, Imi as girosin tim nuk e kishte vënë në porosi. E pas një orë të gjysë e pyeta për giros, e më tha, "E se kemi gati me ç'e don?" Një giros don 30 sekonda që ta bësh, ta mbyllësh, ta bësh aty. E nejse, pastaj thash lare fare, para me nerva tani po. 15 euro 50 një kulat. Që është me dy patate 6 euro thuj, 15 euro 90. Një gjirus. Absurde. Të pak të një hoqë e grosa të fiksimi. Të pak në për një vit ka ma më rak më artë e grej. Jo, të ky një her nuk vi kur me një jetën tim. I thash dhe gestit, dhe me thënë, si kur po më bërtisni mua ta të guzhines, dhe me thënë, nuk ka gjë më të keqe, se sa të shkosh tek një restorant, edhe të digjesh guzhinën me salën që zien, që përtasin, që një situatë te për stresuese, edhe për klientin, kështu që nuk e shof një gjë të bukur, nuk bu eksperiencë, por mës të bërë më. Thjesht, mësim, për herës tjetër, kështu që e dim ku esh, që mës të vim më të pak. Ora për kalendarin që ta mbyllim këtë vlog masin edhe nuk e di çfarë kam filmuar realisht. Thjesht Gesti është super i lodhur me ai ushqim e sidomos në organizimin e atij vendit. Atëherë sot kemi numrin 23. Dije, dove? 23, eh? Do ta hapi sole, se si duhet. Dove? E kua? Në kone. Jemi sigur që është 23 eshi. Ke 30 ditë që hapë kodisi në në që do bëndë në? Ja, i nani. Dhe kire me. Pa të regonë. Me qonë e vendore. Që qenë ka ari shqiptar. Gold. Bëllë sytë. Unë që do duhet të qluje që më duhet të një, po në isë. Bëllë sytë. A dhe sërë, mama. Kje di jaki? Bullizohem nga fëmija im. Që du të berëm. Meravilja! Që po be? Së e të gjithë? Unë bullizohem nga këta dy, ta dini, bullizohem. Shifri që be? Po e mbyllim vlog më sin e sotëm. Feta, bëllë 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 e jopë. Së më lara hatë këto vlog më si të fundit ti mbyllë si që duhet. Neve do shifemi nesër me një vlog më si tjetër. Kështu që natën e mirë, e shemi nesër. Ciao! Ciao! Bye bye, kitëri! Ciao!